Qendresa, përshëndetje. Po përshëndetje Nesa, atëherë tashmë edhe zyrtarisht ka nisur greva në sistemin arsimor dhe siç mund të shihni edhe prapa me, janë edukatorët të cilat janë mbledhur këtu në një nga sallat e kopshtit Yllkat dhe po qëndrojnë këtu në mbështetje të vendimit të BSPK-s për të filluar grevën nga sot e deri në realizimin e kërkesave të tyre, siç edhe mund të shihni edhe prapa me në këtë formë. Pra këto edukatorë pritën edhe kryetarin e zbashkut, apo ashtu edhe përfaqësues të tjerë të BSPK-s që para rreth një ore ishin në vizitë këtu për të treguar mbështetjen e tyre, po ashtu edhe për t'ia bërë me dije edhe një herë kërkesat e tyre, se cilat janë të drejtuara qeverisë dhe për të cilat më shumë do të flasim edhe me edukatorën e kësaj qerdhe, zënin Raimonda Ramadani, cila është edhe përfaqësuese e kolegëve të saj këtu. Zënin Ramadani, nëse mund të na tregoni çfarë saktësisht kërkoni nga qeveria si edukatore dhe cilat janë kërkesat që i mbështetni ju si edukatore, kërkesat e BSPK-s? Ne i mbështetim kërkesat e BSPK-s me gjithë sistemin arsimor dhe institucionet parashkollore, të gjithë kemi hyrë sot në grevë. Kërkesat tona janë qajoritja prej 100 euro, derisa të bëhet ligji i pagave, derisa të hinë fuqi. Në ndërkohë, si që ashtu edhe tha edhe kryetari i zbashkut, të cilin njëherë është edhe kryetari i këshillit greves në nivel vendin në të gjitha dikasirër, pra jo veç se në arsim. Përveç rritjes 100 euro që kërkohet deri në miratimin e ligjet për paga, janë edhe kërkesat për paga që janë për çështjen e koeficientit. Mirë po, sa është e vështirë dhe cilat janë ajo mbështetja që ju shtyn juve për të hyrë në grevë? Pra sa është e mundur që me pagën që keni aktualisht, pa rritjet momentale, të ja dini në një muaj të plot? Po, si që po shihet, inflacioni është tepër i rritur, dhe zbashku ka marrë këtë vendim, vetëm qatë 100 euro derisa të bëhet ligji pagave. Besoj që kur të hinë fuqi ligji pagave, aty kanë me hyjë gjitha kërkesat tona. A mund t'ja dilni në një muaj si ndoshta për të gjithë familjen me një pagë që merrni si edukatore këtu? Po, deri tash mirë, po tash kohën e fundit me rritjen e inflacionit pak problem për gjithë. A janë informuar të gjithë prindrit e fëmijëve këtu në kopshtin Yllka që të mos i sjellin sot fëmijët kapasin nga ata që i kanë sjellur? Po, janë informuar me kohë të gjithë prindrit. Ka pas një numër shumë i vogël i kanë sjellë dhe i janë kthy prapë. Do të thonë që s'kemi pas asnjë akces as më të vogël. E kuptoj. Faleminderit shumë për kohën tuaj. Atëherë nëse vlen të theksohet, megjithse nxënësit nuk do të duhet të ishin në shkollë sot, megjithatë mësimdhënësit janë lidhur në objekte shkollore dhe në këtë formë si edhe edukatorët po qëndrojnë të bashkuar në mbështetje të vendimit të zbashkut që të hyjnë në grevë, megjithse një shtatori është pas disa ditësh dhe në fakt kërkesat kryesore të zbashkut kanë qenë që marrveshja të arrihet para një shtatorit, kur edhe shkolla do të duaj të hyjnë në funksion, pra nxënësit të ju ktheheshin bankave shkollore. Ajo që vlen të theksohet është se një ditë më parë ministri arsimit ju ka bërë thirrje të gjithë mësimdhënësve dhe po ashtu edhe edukatorëve dhe të gjithë atyre që hyjnë në grevë në sistemin arsimor, që në fakt të mos bien prej, siç tha ajo, e presionit të zbashkut, por të vazhdojnë punën meqense sipas saj me këtë vendim po dëmtohen më së shumti fëmijët. Kjo grevë nuk dihet derisa zgjat, meqense se është vetëm data e fillimit dhe është përcaktuar vetëm data 25, ndërkohë që fundi sipas kryetarit të zbashkut është vetëm atëherë kur arrihet një marrëveshje e kënaqshme për të dyja palët. Mirë Qendresa, faleminderit shumë juve dhe operatorit Barstubla, pikërisht kolegja Qendres Bellagoshi, gjatë ditës së djeshme ka intervistuar